Më falni që po ju pyes, po ku e keni edhe i herë dyshanin. Dyshani jonë ndodhet në qytetin e Korçës, këtë video po e baj që të qartësojeni dhe njëherë se ku jemi dhe ku e kemi dyshanin. Rruga që sapo të hyni në Korçë keni terminalin, si dhe West Park, Jumbo, Spari, Neptuni, Waikiki. Ne ndodhemi përballë West Park, pas pallatit të parë. Shpeshherë ka shumë klientë që na ngatërrojnë me dyqane të vogla këtu, por ne jemi dyqani më i madh në qytetin e Korçës, ku komplet katin e parë të pallatit e kemi vetëm ne, jemi pa asnjë dyqan tjetër ngjitur. Ky këtu është veshje sportive Brian dhe kjo është rruga që ju sjell për tek ne. Jemi tek lagja më e re në qytetin e Korçës. Këtë video po e bëj që të qartësojeni për të gjithë ju që më kërkoni është shumë e lehtë të më gjeni. Dyqani jonë gjigant është i gjithë i fasadë xhami si dhe kemi këtë lulishten e bukur, kështu që jemi dyqani më i madh në qytetin e Korçës, do t'ju lutesha shumë që mos të na ngatërroni me dyqane të vogla sepse më vjen keq për klientët, shpeshherë më kanë thënë që kemi ngatërruar dyqanin. Ky është veshje sportive Brian, po e them dhe njëherë që komplet katin e parë të pallatit e kemi vetëm ne, jemi pa asnjë dyqan tjetër ngjitur. Kemi 12 dyer, mund të hyni nga cila anë dhe rrugë të dëshironi. Tregoj pak dekorin e dyqanit që kam brenda. Ktu kemi nxjerrë bluzat e ofertës 10.000 lekë të vjetra, nejse jemi për dekorin më shumë, jemi pak rrëmujë, jemi duke nxjerrë produktet e sezonit të ri. Ktu jemi tek zona e atleteve, ku kemi sjellë dhe shumë modele të reja, por që jemi duke u sistemuar. Kemi shumë modele të atleteve, shikoni pak dhe këtu. Dhe dyqani vazhdon akoma, nuk mbaron. Është shumë i madh, tek ne do të gjeni shumë llojshmëri produktesh. Kemi sjellë dhe çanta për udhëtime të gjata, çanta për avion. Nejse po ju tregoj pak dekorin e dyqanit. Ky është veshje sportive Brian. Po e bëj videon që të qartësojeni kur vini këtu tek unë, që mos të më ngatërroni me dyqane të kota. Ashtu siç kemi emrin, ashtu kemi edhe dyqanin më të madhin në qytetin e Korçës. Ktu jemi tek zona VIP Brian. Ktu kemi xhinse të shtrenjta, atlete të shtrenjta. Të nderuar miq, ju thash që është dyqani më i madh në qytetin e Korçës. Ky është dekori i veshjes sportive Brian. Ka rrugë nga të katërta anët, ka 12 dyer, mund të hyni nga cila anë dhe rrugë të dëshironi. Shikoni dhe ambientin jashtë këtej që mos të ngatërrojnë. Ju mirëpresim përballë West Park pas pallatit të parë.